Kolegji i posaçëm i apelimit ka vendosur që të shkarkojë prokurorin Besnik Cani. Kopa me arsyetimin e këtij vendimi thekson se prokurori Cani nuk ka bërë deklarim të saktë të pasurisë. Kjo lëvizje ka bërë që KLP të mbetet me 10 anëtarë. Kolegji i posaçëm i apelimit ka vendosur që të shkarkojë prokurorin Besnik Canin duke bërë që me largimin e këtij, Këshilli i Lartë i Prokurorisë të mbetet me 10 anëtarë. KOPA në arsyetimin e këtij vendimi thekson se prokurori Cani nuk ka bërë deklarim të saktë të pasurisë. Fillimisht, prokurori Besnik Cani u konfirmua në detyrë më 27 nëntor 2018 nga trupa gjykuese. Por vendimi i KPK për Besnik Cani u ankimua nga operacionin ndërkombëtar i monitorimit dhe pas tyre edhe komisioneri publik, të cilit kritikuan vendimin e konfirmimit në detyrë të tij, pavarësisht problemeve të shumta me pasurinë, aftësitë profesionale dhe shkeljen e etikës. Sipas komisionerit publik, vendimi i Komisionit të Pavarur të Kualifikimit ishte kontradiktor dhe jo bindës, dhe se ishte marrë në interpretim të gabuar të ligjit. Një gjë e tillë është kundërshtuar nga Cani, i cili në një seancë të mëparshme tha se nuk po trajtohet njësoj me anëtarët e tjerë të KLP, e duke e cilësuar si të padrejtë largimin nga drejtësia pas 26 viteve kontribut. Për shumën prej 6.000 euro kam dokument që janë marrë nga Baxhanaku. Kam 26 vite eksperiencë në organet e drejtësisë. Një pjesë e pasurisë si tokë, automjet dhe garazh janë përfituar nga kredi e cila vazhdon akoma të shlyhet. Gjykimi ndaj meje nuk po kryhet i barabart ashtu si me antarët e tjerë të KLP. Kërkoj respektim të të njëjtave të drejta si antarët të tjerë. Nuk është i drejtë largimi im nga radhët e drejtësisë pasi kam 26 vite që kontriboj, pasi kemi luftuar çdo ditë me krimin e organizuar, mësohet të ketë thënë Cani. Megjithatë, pas verifikimeve KPA vendosi shkarkimin e tij, që kur Olsi Komçi me relator Luzim Hamitaj dhe antare Brunilda Bekteshi. Dy javë më pas, Cani u zgjodh antari Këshillit të Lartë të Prokurorisë, megjithse kishte probleme me pasurinë. Trupi gjykues, bazuar në nenin 61.1 shkronja B të ligjit 84/2016 për vlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, vendosi ndryshimin e vendimit 84 datë 27/11/2018 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe shkarkimin nga detyrat të subjektit të rivlerësimit, zoti Besnik Cani, prokuror në momentin e fillimit të procesit të rivlerësimit, antari Këshillit të Lartë të Prokurorisë në momentin e shpalljes së këtij vendimi.